Zoti Reshit ka ardhur familjarisht dhe dy fëmijët e tij, Reshit Boka, Olta Boka dhe Stivi, për të na treguar dhe për të na dëshmuar edhe një herë se tironësit artin e kanë në gjak. Dhe trashëgojnë, mirë se erdhët. Imagjinot kishte qenë me dimiq mermeri se sa bukur do kishte qenë po prapë. Shikoj ka përshtypje që atë dimiqin e mermerit, domethënë. Dimiq mermeri kanë qenë veshur. Ne sjellje e parë të japandit që bën televizor. Mund të shohim atë Instagram pa zoti Moz, zoti Monika domethënë. E kam një merak të punë. Ai do na ndihmosh pak. E kam një çik merak të punë po. Ja, unë do që të vi Ardin. Fakt, Ardi një fëmë mirë se të themi nga kamera, okay. Se ti ekspozoj Ardi. Kjo është paja e kujtë është kjo? Jo, këto janë, ne i kena ble, edhe nuk e di fiks të kujtë janë, sepse ti e kupto që ne gjatë, kena qenë në por internime, si ka baba im, si ka... Në tiron të gjithë përrejmë, po të shikosh ka një linjë fantastike në pjesën e belit. Pa diskutim në perjën e belit, sepse është përdorë për atë arsye për të ulur volumin e dimiqve. Në më ndërkosh që dimiqët ma vuren, dimiqët. Dimiqët? Ishin, po pra se po flasë që ty tani, fillova. Jo, mirë, okej. Ndërkosh që dimiqët ishin tepër voluminoz në pjesën e poshme. Ato tjera të. Edhe kjo është, por nuk është, do më thënë, është, sigurisht është një gjybe e shkëllqyër. Sajt nuk i rezistojmë dot, Ardi. Nuk kam përshtypjen t'ja po që ka Ardi, nuk këtë di. Jo, do t'kallzoj t'a gjojnat bukra. Hajde na kallzoj t'a gjojnat. Gjojnat bukra. Këtu ke feste një herë. Po, du t'u i shpjegoj me rallë. Unë kam pytë në fakt, sepse... Klodi ti na shpjegoj historinë, Ardi ti na shpjegoj pak stilin edhe ndikimet. Unë di them vetëm qa di. Do më thënë, Ardi është profesionist. Më kanë shpjeguar... Ja, për që është si folklorit, mirë. Fletë shumë afër meje, po, pa diskutim. Dima shumë se mu. Po të shikosh këte, kjo është peshiri i gotave të Paris. Është fantastike, shif si është vendodhja. Ne, shif që i që njësë me gjurëmysh. Po shikoj e që në... Ua, jep një gotave me vete në pajtë. Po, peshirin mes dhe pjeset e tjera janë pjeset dekoruse. Dekoruse. Pa diskutim. Dhe me thënë, deri këtu janë detajet që ato janë munu. Pa diskutim. Me i patë gjitha. Tja talim për në fund, se kam përtypin që ardi. Ska gjitha se sistemoj unë ndërko. Se vrit me njën ti.
Kjo u mulote sunduku. Të gjithë sunduqet synyku. E ta shik më. Synyku. Që të na kuptojnë gjithë se më fol aq trash. E Jonina po ti shohësh janë të qëndisura me një fill të artë. Fill të artë. Domethënë kjo është i qëndisur gjyrmysh, është quhet, duan. Kjo është fiar i prej vërteti është tel. Kjo është një tel prej ari, tani nuk di vërtetësinë, domethënë por. E di Klodia, të ska në familjet e mira kështu përdoreshin. Kështu përdoreshin. Kjo është pjesa e shomis këtu. Keni shumë gjëra të tilla të ruajtura në shtëpi Klodi? Sa po jo shumë. Unë më shumë kam ble, jam mundu të ble dhe të marr dhe pjesën e. Jo, çeria është ajo që është më poshtë, po. Hajde se po i hapim pajën nuses. Kjo është shamite mëndafshi që duhet ta përmendim. Oh. Po, duhet jo kjo që nga Shami Pambuku, po duhet ta përmendim që Tirana ka qenë ndër të vetmet zona që kishte që merreshe me kultivimin e kjo çervja. Kjo është çervja që vendoset dhe kjo për të ulur dimiqt volumin e dimiqve të armerit. Që vendoset në këtë formë kështu. Pastaj këtu është i gjoqë që domethënë kjo është kostumi Paris Tiranës. Ajo. E ajo është jeleku i jeleku i jeleku ka një ndryshim paktën kaq sa di unë, nuk jam profesioniste kjo pjesë, po ta shikosh është me relief. Domethënë dallonte nga mendafshi, dallonte edhe nga qenismja. Po, pa diskutim. Pjesa ekonomike, domethënë shpresa ekonomike kishte një lloj diference. Keni kështu gjërash në shtëpi? Po. Linda po. E kam. Malinda i dashuron këto. E kam dhe dashuroj shumë dhe si sa bukur. Ja pela do të shumë identitare që ju ja ban xhit duhet ja njihni vlerën tjetër. Që është vetmja krajë. Kam ne të dysh që ne kundis në mënyrë. Grosë që na i rapu hyrë pjesa 2-3. Jena mirë. Ato janë komët kohë. Jemi ndihemi shumë të nderuar me të drejtën. Çfarë thumë që ne jemi dy fishë nderuar që më keni zbukuruar shtëpin sot. Me gjithë pajën që ka sjellë Klodi. Vetëm me fildishari. Vetëm me fildishari. Tregon të shpesa në ekonomi. Ne kemi unë, Olta dhe Stivi, kemi nga i kostum popullor. Por jo të vjetër, i kemi të blerë tani. Të blerë tani? Blerë tani. Po, ju e keni blerë për faktin që nuk e keni pasur do të trashgimi dhe nuk keni arritur të arruani dhe duhet një kostumi tilë në shtëpi. Dikur ime më ka pas dimiq mërmeri, si shtatë zotria. Por me kalimin e kove u shitën, dollën jashtë mode dhe nuk ruajtën. Kam përshqyrë për efekte ekonomike, se atëherë është e vërtet. Jo, e di çfarë ndodhi, edhe kjo. Ndodhi kjo që aq shumë ul vlera e traditës, e folklorit, edhe ato dollën në një formë, do të shpjegoj edhe një histori vetjake personale, domethënë. Dollën, si më thën, jashtë për shkak të informacionit që kishte rreth e qark. Dukeshin si gjëra që nuk do të hynin më punë. Po, kjo është një kohë kur Tirana u pushtua komunizmit. Pikërisht prapa diskutim për këtë kohë po flas. Atëherë vdiq. Që Tironcit vëllën të shit gjelat e Florinit. Po natyrisht. Domethënë edhe blenin frigorifere, televizore, gjëra të tjera të këtij lloji. Domethënë çka ndodh me gjithë familjet, ju garantoj me gjithë familjet që janë këtu. Ata pasurisa akoma kanë dhe sot sa gjela. Po, pa diskutim që po. Dhe kjo ka treguar se mirëqenia e tyre ka qenë mirëqenie stabile. Jo, s'është çështë, është çështje pushtimi. Bravo. Lëvizin parametrat. Absolutisht. Lëvizin parametrat, lëvizi sistemi i vlerave. Lëvizi shtre, bravo. Amra duhet undërthu Bathoria numër 1. Kjo është Tirana re, Myslimshyrje këto gjona. U pushtu Shqipëri, Tirana, siç u pushtu 90-ën prap. Edhe kjo lëvizin parametrat. Ama duhet kujtojmë që kemi pas një Tiranë, Hamit Mëzezin, që i ka dhënë një dimension ruajtjes pjesës së veshjes në artistikën Migjeni. Dhe humbja e artistikës Migjeni ka qenë humbja e dytë mbas marrjes së pasurisë apo shitjes për efekte ekonomike të mbijetesës. Premtonte një treg ajo, por ne e mbanim ato fort, sepse ishte i vetmi treg që kishte mundësi që regjimi atëshëm të çante. Ai që tregonte ishte Tironës. Për këto ekspozita ndërkombëtare, ishin shumë të pëlqyeshme. Buskuqet edhe lafat e syve që juve përdornit në kinostudio në atë kohë, pikërisht merreshin shërbim malli me anë të pjesëve që çonte me kliringu i famshëm që Tironësit e kishin. Ja, do të përmend një. Duket sikur Tironësit e kanë shpikur e kanë institucionalizuar kliringun, me sa di unë. Domethënë në kohën e Tiranës ishte detyrueshme në atë kohë. Tiranës së viteve 20, domethënë jepnin kafe dhe merrnin, është vërtet se rëndësishme. Nuk rrisnin Tironësit bakti në shtëpi, po ka një histori është e vërtetë. Jo, nuk kishin ne asgjë, ata merrnin diçka tjetër që nuk kishin. Jo, ka dhe problem tjetër. Sepse ishin të gjithë një. Ne, me babajen dhe me motrën, nuk shihesim gjonat. I ndrojmë. Apo jo. Tirana ishte e gjitha një familje. Tirana ishte e gjitha një familje, dyrë lirë.
liheshin të hapur dhe kur vinin të huaj, shisnin ose blinin. Me njëri tjetrin ishte një komunitet. Dhe ka një gjë që duhet theksuar mirë. Që të vim Tiranës, pra dita është gjë, të vim Tiranës moderne, po themu nëse qytetit modern. Tirana është bërë qytet de facto në 1920-ën dhe de jure 1925-ën, dhe që nga i moment filloi lulëzimi si në çdo qytet tjetër. Pse? Sepse filloi zhvillimi i një qyteti normal, me parametrat normale. S'kishin ardhur pushtuesit hala. Kjo do thotë që por ke fjalën për pushtuesit? Komunistët. Se e pra, mi quajte komunistët pushtues. Do të ska tjerë. Kush është e keq aktiveni? Komunistët janë akoma. E keq aktiveni. Tani, çdo investim që bëhet në qytetet, në krye qytetet normale, që nga ujësjellësi deri tek universiteti, sjell aty të ardhurat dhe vendasit, të cilët kanë resurset, që do thotë tokën, mjetet, shtëpitë, të paluajtshme, pishesin ose japin me qira dhe pasurohen. Brenda kësaj logjike, Tirana që ishte relativisht e kamur me gjitha këto gjëra, pati një zhvillim ekonomik, financiar, natyrisht dhe social të fuqishëm. S'po i përmendin gjërat, domethënë mua më kujtohen që prindërisht tunën nuk ndodhte po mos shkoshin pas sahati me kërcy, jo dëshim me ble makinë, kështu gjona se tjerë tjerë. Deri kur erdhën pushtuesit të kuqt që e morën gjithçka pa pagesë. Historia përsëritet, pasi kështu ndodhi në 90-ta. Mirë po, tironcit, duke qenë njerëz relativisht të ngopur, nuk i bënte kjo ndaj përshtypje. Shiko, dua t'ju bëj një pyetje, edhe me që janë bashkuar rishtazi tani familja Boka, dua realisht tanis me ju këtë pyetje. Janë realisht tironcit kaq zemër hapur? Po pse thua kështu ti se mua s'më qenë forma si ti e thua ti gjë në mënyrë ti mos merr formën time domethënë ti krijon çik si problem domethënë jam realisht kështu zemër gjer besoj që të hapur nuk e kam fare problem që kanë ardhur të tjerë se duhet shumica po se me këto që po më thotë Edi dhe në një farë mënyrë unë e di që tiranësit në një farë mënyrë kanë vuajtur edhe ardhjen e të ardhurve nga rrezet por deri diku mendoj që është ndoshta unë jam më e vogla për të folur për këtë, po. Po mirë, ti më jep mendimin tënd dhe ti Tironse, mendoj duke njohur një pjesë të caktuar të Tironësve, them që janë realisht njerëz të butë, janë realisht njerëz të butë. Si i quani ju në familjen tuaj ata që janë nga Korça, po që bëjnë si Tirana sot? Avashi, dura si këtë të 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 neve jemi shumë të butë, nuk kemi ndonjë epitet për t'i quajtur. Kujt i thoni ju katnar? Unë do dal pak nga tema. I themi katunar, jeni nuk i themi katnar. Desha të thoja që çdo qytet, po të ishte bërë krye qytet, po këtë fat kam përshtypje që do të mësonte si puna e Tiranës, jo Tiranës. Ka ndonjë diferencë nëse jo, realisht unë sa di me sa kam informacion se ka emrin Tirana. Jo, jo për Tiranë. Kur je Tiranë, kur je Tiranë. Pushtimi është një gjë shumë e bukur që unë do ta përmbledh sepse është pak e gjatë. Te pushtimi i komunistëve. Pushtimi komunistë përdorej ka qenë Tiranësit edhe ata që ishin me luftën dhe un kam një rast si ka qenë xhaxhai babai tim ka qenë dëshmitar, Myslim Peza mas çlirimit, mas ardhjes komunizmit, ishte një nga pikat ku tironësit gjeshin një lloj mështetje, se e kishin mbajtë, e kishin ushqyer, e kishin strehu ja gjithë kohës ti, sepse ai ishte një person antizogist, pastaj më vonë i bashku komunizmit ose komunistët e koptuan. Dhe shkonin shpesh ke baba për të kërkuar në ndihmë, në gjose, tatime dhe mdhoja, na morën shpirtin, taksat. Dhe ky një ditë i thirrje gjithë të më të rëndësishmit. Edhe kjo është e vërtetë, dua ta them. I thirrë gjithë të miq të di, i futin në sofër, të dielën tha, di pse ju ka thirr baba tha, se ju kam pas miq tha, miq ju kam pas e miq ju kam tha. I laqim tha. Qysh sot të tutje tha, hajdeni bjerni derës babës tha, hani e pini e jena miq, i laqim tha, mos më ngërkoni gjo, s'kina gjo në dorë tha. Gjitha ka në dorë lap tha, për ne tha, a ka maru shdo gjo, që që gjithë në maru ke punë. Edhe aji ishte koshen, do më thonë, me gjitha të në kohën e komunizmit ose të pak në regjimi atëhershëm i goditit Tiron si të shumë i konsideroj dhe ridikut të prapambetur. I paftje e këndet të atë gjithë shumë. Figurën e qazim mulletit që në një farë mënyre ishte mënyra më e mirë se si ata bënin propagand për gjërat që doni që njerëzit t'i kryonin si imazh, apo jo, në përmjet kinemas. Pjesa e komunizmit kryoja të balancën e këthyre mbrafsh për Tiranësit. Ardhja e krainave të tjera me dyndje, do të thoja, të parët lapë, pastaj pjesë tjetër e tjere,
Tiranën e kthyen në një minoritet që ja paksuan forcën për të shprehur vetveten, por në të njëjtën kohë mos haro që e kishin goditur dhe në elementin ekonomik, në atë element që në histori kishte krijuar atë qetësinë e familjeve, atë zemrën e madhe, atë mikpritjen se ju bët një pyetje si quani ju tjerët. Tironcit nuk merren me tjerët. Kjo është Tironcit derën e vete për mrena dhe tironcit busqeshin, flasin, komunikojnë me të gjithë, janë popullata që janë më paqëtorja, se vetëm Tironës i ka ndodhur që në vendlindjen e vetë të katra gjyshve, ti vi 4 herë masa e popullsisë më shumë se ato që kanë gronjët e veta. Autoktonët. Dhe në kohën e komunizmit, ato që ishin pjesë elitare dhe ato që erdhën nga lufta, dhe për mua pjesëmarrja e Tiranësve në luftë ka qenë një pjesëmarrje me idealin antifashist, dhe antifashizmi dhe sot mbetet një ideal progresiv. Koptimi që i bën më pas, mënyrës se si kush doli në plan të parë qeverisës, kur tironcit e vërtet, ishin kryetrimat e luftës, jo në tokën e vetë, jo në Tiranë, po zotrun luftën sa kap Shqipëria e mesme dhe më gjërë, nuk korën ato që duhet kornin për pushtetun e mbajtur. Mirë, po, gjithsesi, unë kam përshtypjen që sado të jenë kështu siç mi përshkrove, që merren vetëm me punët e veta, nuk merren me të tjerët. Jo, në një pjesë më e mirë se nuk ka absolutizëm. Jo, mos merren. Mos merren me të tjerët. Ne nuk kemi asë fjalor denigrues, ne nuk dim të përdorim, sepse neve dham pjesën e pronave. Tek ne na morën planor. Gjithë ato që janë, i mi e gjashinë në njën, kërë janë përgji. Të lutam, zysha. Nëse, të lutam, unë do të them dy fakte. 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 Tek ne nuk ndodhi që ne dhe ku shkuam drejt qyteteve tjera kemi shkuar si faktor emancipus. Zogu, të gjithë intelektualët e Tiranës, të shkolluar jashtë, apo që ishin shkolluar brënda Tirane, i të shojnë në gjithë cepat e Shqipërisë dhe, si thoshin atëre komunave, a nuk e di, si bashkite sotme, komuna ishin atëre bashkite sotme, shkonin, misionoshin për qytetëru zonat, bënin atë menaxhimin e qyteteve, ktheheshin pranë familjes tyre. Dhe Enver Hoxha, me gjithë invazionin që i bëri vetë Tiranësve, për të kryer emancipimin e gjithë Shqipërisë, difuzimin intelektual të njerëzve, vetëm djem dhe vajzat e Tiranës nuk i kurseu për t'i çu cep më cep. Dhe atje u kthyen në faktor mirëfilli të bërthamave të kulturës si ishte Tirana vet, çoj dhe kur u martun me vendasit atje, qytetërimi ishte bashkë me gocat tona, bashkë me çunat tonë. E kuptoj. Dhe atë këtit kësaj Tirane, nuk duhet fare t'i referohen ja bandxhit me ato fabulat treshe apo dyshe se çka një Tiranës, pasi Tirana është një faktor kulturimi dhe emancipimi për gjithë Shqipërinë. Mirë, mirë, dëgjoj. Edhe regjimi komunist që bëri, jam dakord. Si shtot mondi pushtimin, vetëm të mira kanë Tiranësit? Absolutisht, është një popullat që po mos kishte qenë Tirana, vetëm të mira kanë. Shqiptari nuk do kishte treguar ka vlerat kohezionit brendshëm si shembull. Vetëm të mira kanë vërtetë, po them unë për shembull, ja, pasojë sa që tha. Jam i thuaj pak cilat po janë të metat që Tiranësit janë njohin, janë njohin vetë. Atë pyetje këtë, sa dëgjove që kanë u kthyer që na mikë, apo se të kohë. Ja po se po fanë sa dëgjove, si diskutojmë. Çfarë kanë të qia? Në thonjza. Se në një natë Shkodrane, kur mblodhëm Shkodranë, edhe ata në dorë që gjithë që nga botës ishte në qësë. Ka bove dhe avokati. Po, s'ka nevoj Tironci. Por, që ishte e keqe, po e quim. E keqe ishte pikri që rrithë nga kjo pasoj që u tha. E keqe ishte që Tironcit thueshe që nuk bëshin shumë për njëri tjetrin. Pse? Sepse nuk ishin pushtet. Janë më ndje më dhenjë? Tironcit, ja, absolutisht. Janë Dembel? Shiko, Dembel është një, shiko, Dembelizmi shifet nga kjo, pamje që duke qenë benestant, duke qenë me një mirëqenie, nuk kishin shumë nevojë me punë. Jan Dembel apo jo, tjetër gjë rrethana. Jo, ka Dembel edhe ska. Një jarë. Ja ne që jemi këtu për shembull, unë kam përshtypjen që asnjë nga nesër është Dembel. Ne që na jo, jo, unë mendoj që ta nisim kështu, është më e qartë. Një ardhur në Tiranë ka nevojë për shtrat, për të fjetur, nevojat bazike dhe ushqim. Tironci të dyja këto i kishte. Do të thotë në kompeticion me një të ardhur në Tiranë, ne nuk kishim nevojën për tulerit se po punojmë e po bëjmë nomin,
Po kishim nevojë me bë punën tonë. Se një qenë e garantuar nga prezat para. Ke vetë një gabim lutem, e ke kohën e shkuar. Duhet ta bësh në tashme. Po edhe tani po. Okej. Okay. Alekon blen akoma. Po dyshim blen akoma. Po ajo që ndodh sot në epitete që ju cit sot, si çdo qytet që ka Dembela, pse vetëm Tirana, pse jam dakord, jam dakord. Për shkak të Vlorës, stereotipet janë gjithmonë diçka e gabuar. Përgjithsia nuk un kam përshtypjen që nuk duhet absolutizuar. Ne falimoni me kohën, ne mendonin që Ruben. Na gjeftu të fol për Tiranën, do të thotë që Jorida, pastaj ne kemi thon vetë edhe për mënyrë shakatore dhe mënyrë ledhatare, me qeleshe si për syrë, si për syrë, që veqef, kara dyzen, është ju me ndoni që... Kjo është ajo si thua është pjesë e gëzushme, shakatare. Po gjithë si, Noli ka quetur Dembel Stambolli. A kam u si të përgjigje me qikë për këtë Noli të lutëm se kam shumë merak. Shumë shkurt. Se kam një gju. Po desh edhe e leju. Se Noli së të dëgjon tani, do me thëmë po të gjën e tjerët. E disim kujto, e disim me nojëm për këtë Noli, se duke qenë burri mençëm nuk besoj se e ka thonë. Po kjo mua... Si, nuk beson se e ka thonë? Jo. E di që amë sjell mua kjo e Noli, më kujtohet shkolla. Kishim zysh budalake nga këto që kishim pru këto të kujtë për i katunit. Zysha nuk ka budalake. A, do me thonë, juve edhe shakeni. Të lutem. Ne shajm, shajm që kemi për pesë të sinë filluar nga. Do të pjesa 3. Kishim pru këto të kujtë. Kishim pru këto të kujtë njonin që i thoshin zysh. Një zysh. Goca, mesa, njonit për këtyre. Ke parasysh nga, se katunari është shumë i keq, por duhet ta sqarojmë çfarë është katunari. Katunari i keldemi do m'falje, se m'thaj 100 herë mos e thuj, po do ta them. Tashti, katunari është diagnozë, nuk është term gjeografik. Katunari është mënyrë të menduarit. A, kështë ka shumë bukur, diagnozë, diagnozë është mënyrë të kjo. Nga Parisi, ka shumë drejtë. Dhe qa bëjshim ne? Kishim këtë zyshën, na kuptoha që pra të zyshën nuk mësojshim, edhe folshim në herë shumë budalike. Ajo është krejt atë ditë, me mërë të atëm, libre në shifte, aty e thojshim ne si libri. E thojshim, qërë, sështë libri. Edhe e thojshim ne si puna kësaj që thojnë këto jabanxhit të shqipër tironësi. E ka thonë Lenini zysh, vepra 23 faqe 164. Po, thoshtë ajo. Që është e kjo punë e Noli? Me siguri e kanë shpik jabanxhit. Tironët okay. Kanë atë shprejën e famshme, pasaj që unë duhet të them nuk është fare bukur, po është shumë interesante për neve. Dhe përjetojmë. Katunar të riparur. Qytet Tiranë nuk bëhet kurrë. Sheheli nuk bëhet me tiri e pështat lëkurë. Sheheli nuk bëhet kurrë. Sheheli se ti e Sheho me mbiemrë, dhe janë qytetarët e zonës. Dhe kjo ishte shumë e qartë, që nga MIP, që nga fizionomia e fytyrës, antropometria dhe zhvillimi i saj, në Tiranë dalloheshin kush ishte qytetari dhe kush ishte i ardhurë. Dhe ju nida fal, që ta saktë. Jo, një sekond, një sekond. Se unë e di apo nuk e di që Tiranësit nuk lini radhë njëri tjetrit, domethënë, dhe këtë do ta vërtetoj sot. Që kena ne Tiranësit për gratë. Jo, tezat që kanë ngre janë shumë të rënda. Po, nuk po ngre poezi me njëri tjetrin, nuk po ngre teza. Ju nida, një gjë që duhet ta theksoj. Po mundohem të rrëzoj teza apo stereotip. Fjala katunar nuk është thënë nga tirancit kur si sinonim me fjallën jabanxhi. Absolutisht. Asnjëherë. Kjo është një temë kompleksin prioritetit e atyre që nuk integrohen dot në shoqëri. Do të tregojmë si është një familje tiranase me të tre bashk ju që këndoni? Absolutisht. Skena është e juaja. Me vose dhe da në moshën e pleqeris Kush niset me vose dhe da në moshën e pleqeris O mjera të tërë në njo Kujto vite të rini O mjera të tërë në njo Kujto vite të rini Si vivi I nga zjermi
qie më bo. Se vdaja shmoj nga bukur jesa, amani, amani, so kalin më gjani. Pas pak në Suare.
Çeflinësi, Tironësit, do të thonë nuk besoj ka në Republikë të Shqipërisë për mënyrën se si e bëjnë na hengun ata. Shumë lezet. Çingira sa kohë, sot është të gjitha revistat dhe talk show shqiptare. A hengu fillonte qytetin me dajre, grad, i binin dajreve? Ti je Tironës ose Shkonc? Në botë Tironës nuk ke shans. As rufes më vrasim dot, se jam Tironë.